Si po ecën aksioni pastrimit të rrugëve në Elbasan? Në bazë të gjithë dhe si pas urdhrit dalë nga ana juaj, ne jemi monitorim gjithë akset rrugore të rëndësishme, kuadrat dhe masat dhe të marra për sezonin turistik që po afron dhe akset kombëtare, si kjo aks ku jemi, në që është një aks i rëndësishëm për shkohet nga makinat dhe turistët që do të vinë, dhe jemi duke marrë masa për largimin nga rrugët nacionale të pikave të mjeteve të përdorura, të demoluara të që përdoren për skrap. Aksioni po ecën me ritme të kënaqshme. Ka bashkëpunim nga vetë bizneset? Bizneset e kanë bashkëpunimin, jemi mirë kuptuar me ta dhe do merren masat për largimin në kohë të këtyre mjeteve nga akset të rrugëve kombëtare dhe urbane. Mirëmëngjes. Ky është pjesë këmbimi, apo? Po. Resmiu është punari dhe i vllai. Resmi si shkon te? Kanë shpinë këtu, kanë dhe biznesin këtu për para. Besoj që jemi marrë vesh që duhet të asistemojmë. Bajmë përgjësi qik për pamjen që të regojmë nga rruga. Pavarësi se ju keni një biznes prej shumë vitesh, do kërkoni mirë kuptimin tuaj që duke qenë se jeni në një rrugë, jo vetëm kombëtare, por kjo është një rrugë europiane. Dhe në momentin që do kemi pastaj pjesën e unazës Elbasani, që cila do filloj së shpeti, na duhet që të regulohet, të sistemohet. Ligji nuk lejon vendosjen e vend grumbullimeve në makinat përdorur, pjesë këmbimi apo mjete që kanë dalë jashtë përdorimit. Kështu që në këtë aspekt besoj që kemi edhe mirë kuptimin tuaj. Jemi dakord apo? Ne marrim informacionet dhe po vazhdojmë këtu. Shumë. Alla, faleminderit. Do kesh edhe mbështetjen e policisë. Faza e parë e gjithë këtij procesi është evidentimi dhe njoftimi. Dhe spostimi vullnetar nga anë e vetë subjektit. Ty, do i qoni një oftimin. Po. Kjo është rrugë europiane, lidhë lindjen me përëndimin. Do vazhdoni në gjithë aksin që takon ty. Nga tuneli deri në Qafë Thanë. Sot i kam urdhër respektimi Elbasan Qafë Thanë gjithë po, monitorimin. Gjithë. I kemi lokalizu. Shumë. Dhe i kemi thënë që bën një oftimin sot. Do flasish për të bërë edhe një pastrim të letë mbetje të mëdha të dukshme në anës aksë. Anës aksë. Kryesore dhe dytësore. Është detyra jote që do ta bësh këtë si duhet.